19 koriku bëri bash për djetoret e dy emrave të rëndësishëm, dy lirik të Shqipës, Fatos Arapi dhe Frederik Reshpja. Të dy personazhe shumë interesant, personazhe që do t'ingelen gjatë historisë letrave Shqipe, por mbi gjitha shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, nga mënyra dhe stili se si jetuan, por edhe se si krijuan. Fatos Arapi ka ardhur në poezi në vitet 60, kur mushnua një ngjarje e rëndësishme për poezinë dhe letërsinë shqiptare me hyrjen e Ismail Kadares, Dritë Roagullit dhe Fatos Arapi. Dhe ky është quajtur brezi i viteve 60. Këta sollën në letërsi tema të reja, shprehje të reja, figuracion të ri, letërsi e cila e vuri vulën e vet atij gjysmë shekulli. Nga në titur, Zoti Beko, ju keni qënë në bashkëkohës dhe mik me Frederik Reshpen, apo Fredin, si që ju e quani. A ishe një njëri e zakonshëm, por një njëri që për post kriimit pati një jetë pak të vështirë, dhe i diku dramatike. Si ishte a i si njëri, por pat tjetër edhe si kryuës? Poezia e Frederik Reshpes erdi me librin e partë të ti, Rapsodi Shqiptare në vitin 1968. Mbas këti, në vitin 72, a i pati një libër tjetër poetik, librin Në këtë qytet. Dhe mbas këti libri, a i psoj patkeq si i shkoj në burë. A i përse më thosh mbremja eci, pa pritur, ajo shëndrua në një kalë. Dhe kali në jelit e ti nëzori një vjeshtë. A ishte një poet pak a shumë surreal. Poezinë e Frederikut të bërshoj pastaj në pjesë në fundit të tia, një poezi mund të qoj muzgore, o ajer i mbrëmjes, mbështilve, erdi ora të vdesë për sërinë. Unë kam qenë trishtimi i botës, thotë njërë nga poezit e ti të fundit.